Me një investim prej më shumë se 3 milion euro, në QSUT është instaluar një teknologji e re ultramoderne në sistemin e laboratorit të analizave. Inspektimi I këtij investimi është bërë nga kreu I qeverisë Edi Rama dhe ministri e shëndetësisë Zokerta Manastiliu, e cila tha se ky investim do të shtrihet në të gjitha spitalet e vendit brenda pak kohësh. Përfshirja e këtij sistemi, jo vetëm në QSUT, por në të gjithë spitalet që janë përfshirë në partneritet, krijon më shumë lehtësi. Jo vetëm për të certifikuar analizat, sepse tashmë analizat do të jenë të të njëjtit standard, gjithë standardi është I njëjti, jemi duke certifikuar tashmë laboratorët sipas standardeve ndërkombëtare dhe garantojmë më shumë siguri edhe për diagnostikën edhe për follow-up-in për ato ndjekjes për pacientët. Pajisja moderne do të ndihmojë në shpejtësinë e përgjigjeve të analizave, si dhe në uljen e margjit të gabimit. Kemi automatizuar komplet procesin e pranimit, pra atë që ne I quajmë pre-analitik, pranimin dhe centrifugimin që është I robotizuar, do ta shohim brenda. Është një revolucion në fakt që ka ndodhur në këtë pjesë, që shkurton kohën e manipulimit dhe ul përqindjen e gabimeve. Manastiliu shtoi se ky investim do të plotësojë nevojat e pacientëve për çdo lloj analize, pa qenë nevoja që t'i drejtohen privatit.